Liderët evropian po ju bën thirrje Serbisë e Kosovës që të respektojnë dhe zbatojnë protestisht marrëveshjen e Brukselit. Ndërko, ambasadori amerikan Hovenier, ditë më parë ka kërkuar që brenda këtij muaj të bëjë një zgjidhje këto dy shtete. Mirë po më që ka kaluar gjysma këtij muaj, po thuaj se cilat janë qasat që brenda 2023-shit të arrijet një marrëveshje në shkruar nga të dyja palët. Lidhur me këtë çështje, kanë folur për bota sot, njohës të çështjeve politike. Kështu Skënder Mulliqi thotë se lidhët evropian janë ata që bisedimet maratonike Kosovë-Serbi i kanë futur në çorë sokak. Në këto bisedime, shumë padrejtisht e shumë që kohë ju bën presion Kosovës e pala serbe në krye me Vučić që nuk faktorizua, Kosovës ju servua shkopi dhe karrota, ndërsa Serbisë kjo ndodhi në mënyrë sporadike, beja nuk është që nuk e di mirë se çka po dëshiron Serbia. Në rajon dhe veç mas në Kosovë, Vučić, Dačić, Dodiku e radikal të tjerë që tash po bën bashkë në zgjedhje, nuk po i fshehin fare apetitet për formimin e Serbisë së madhe. Serbia në këto 10 vitet e fundit, që kur në krye të Serbisë është Vučić në pushtet, nuk i ka zbatuar marrëveshjet e firmosura, e mos e flasin për marrëveshjet kojore të Brukselit dhe të Ohrit, thekson ai.